pa diskutim që nuk mund të dalë dot jashtë diskutimit që u bën nga panelistët. Këto janë arsyet, është varfëria, janë arsimi, se një person që ka një nivel arsimi të lartë nuk ose të mjaftueshëm, le të themi, nuk arrin dot që ta bëj një gjë të tillë. Do të thënë do të kishte mjaftueshëm informacion që ta vinte. Po është instinktive kjo, po edhe kafsha nuk e vret fëmijën vet, mos si mund ta thuash këtë? Po jeni. Duhet të ke shkollë që mos vrasësh fëmijën. Tere, po nuk mund të themun tash që një njeri i zgjuar e bën këtë, po një njeri i zgjuar kot parë ajo po të ishte kështu të shikoj. Rriti. Çto më thon kjo? Kështu që një person i cili ka një informacion të mjaftueshëm e di shumë mirë që mund ta bëj lindjen në maternitet dhe të heqë dorë nga fëmia në atë moment dhe bëhet fëmia i shtetit. Pra jo të shkosh ta vrasësh. Për këtë e kisha fjalën. Që po ta lëm linjën e diskutimit deri në fund, do të kuptohet se ajo që duhet të them. Pra, një person që nuk e ka këtë informacionin e mjaftueshëm, pra që e ka shumë të kufizuar, bën këtë që bëri. Kjo është e gjitha, pra, statusi social. Çdo gjë është e përfshin këtu, domethënë. Normalisht në fund fare dhe traditë. Pjesën e vet do të edhe të lutem, më fal. Ideja është e tillë domethënë që problemi tash do të vijojë tek institucionet që do ta hetojnë këtë çështje. Pra, nuk kemi më, tashi duhet të flasim edhe pak post ngjarjes, domethënë. Institucionet duhet verifikojnë, domethënë, pra, që lindja ka qenë aty për aty, domethënë, pas lindjes ka realizuar edhe aktin që ka hedhur fëmijën në lum, a ka ditë më përpara që ka lindur, sepse ka të bëj shumë edhe me dispozitën, se janë disa dispozita cilat do të normojnë, ose do jenë të detyruar institucionit për të hetuar. Dhe ato që janë më kryesorët janë dy që kanë të bëjnë kryesisht direkte me vrasjet që ndodhin në ardhënit familjare, ose për vrasjen e foshnjës, që ose do të konstatohet që është një vrasje e me një hershme e nënës për fëmijën, atëherë edhe vetë dispozita e favorizon deri diku, sepse i jep një ka një marsh dënimi të butë, le të themi, se nuk është krejt i butë, po është i butë. Si shpjegohet? E ka ligj, sepse kjo ndodh për shkak të tronditjes fort psiqike që ndodh në atë moment, pra dihet momenti i elementi shumë i rëndësishëm që ka të bëjë me gjendjen shëndetësore psikologjike që ka nëna mbas lindjes. Dhe në qoftë se do të verifikohet që kjo gjë ka ndodhur pikërisht për shkak të kësaj gjendje, atëherë automatikisht hetohet nëpërmjet nenit 81 të kodit penal, pra vrasja e foshnjës, dhe ka një marsh dënimi deri në 5 vite. Nëse do të konstatohet që ka kaluar kjo periudhë, pra fëmia ka kohë që ka lindur, është mbajtur në banes, mund të ketë disa ditë që qëndron dhe atje, atyre pastaj do të ketë do të jetë si mund të dënohet gjarja që ka ndodhur nga informacionet që unë kam, një krim kaq monstruoz.